Këto pamje i përkasin rezervarit të Shtodrit. Mes Myselin Bardha, jo më larkë se 5 km nga qyteti i Shkodrës. Kultimi me autovetur nuk zgjatë më shumë se 20 minuta. Një bukuri natyrore e rrallë me infrastruktur kryesore të rregulluar, por që fatkeqësisht nuk bëhet asnjë përpjekje për ta shfrytzuar për turizëm. Siç shprehet edhe kujdestari i kësaj vepre, Cufaliaj. Kjo shfrytëzohet për turizëm, e dosh me vu dikush në vi këtë punë, kjo shfrytëzohet për turizëm, sepse është një vend jo për turizëm, po ato mrekulli. Edhe këtë mrekulli ku nuk e shfrytëzon se të kërkosh. Pra, këtu ko, ton këta fush këtu, ton këtë lëndinësja këtu, ton këtë ujësja këtu, ton i më kja mrekullisi, e ko adhonë zoti, bo e ko adhura njëriut. Uin e ko adhuru zoti, bo e ko adhura njëriut. Këtë duke shfrytëzon njëriut. Njëriut nuk din pra të menagjojnë. Ko adhuru i të pishëm, është të kodrat aty, të aty ku duken pishat, aty ko uj, është, jo uj, pa është super uj mirë, borim shumë i mirë. Edhe sa i përket peshkimit, Alia i kujton se si shteti dikur kujdesej për popullimin me peshk, ndërsa më vonë hedhja rasatit të peshkut është lënë si çështje në dëshirë të individëve të ndryshëm. Këtu, kur a bën 2000 si shteri uj, këtu ka dalë deri në 8,5 kg krapi. As ka me fjalë bën me hedhë kush ndë, me farë rasatit, zhvillohet jashtëzakonisht. Në kohën e sistemit komunist, a hedhë balzjoni, a bën deri në 17 kg, që kanë bën me 200,000. I tu. Po atëherë pra kush merret sot? Sot apo rrubuj s'merret kush pas i sen. Me ndërhyrjen e dy viteve më parë nga Ministria e Bujqësisë, ku u përforcua diga, u pastrua dhe u vendosën saraçineska të reja, u rrethua territori dhe u instalua sistemi ndriçimit, u krijuan kushtet kryesore që këtu të zhvilloi turizëm cilësor. Por çuditërisht, akoma nuk është saktësuar mënyra furnizimit me energji elektrike për ndriçimin e mjedisit gjatë natës. I fiku në drita për një burokraci shumë të vogël, rrinë pa unesë të drita. Kur nesë këta drita ndarë, këtu rrinë njërëzit dhe në dytë tacë. Dë, një rrinë i të. Rezervuari i Shtodrit, ndërtuar në vitin 1973, ose rreth 50 vite më parë, ka pasur dhe ka si qëllim kryesor sigurimin e rezervës ujit për vaditjen e fushës së nën Shkodrës. Por kjo nuk do të thot as pak që Bashkia e Shkodrës të mos e përcaktoj si destinacion turistik dhe të shfrytëzoj për zhvillimin e turizmit. Është e pafalshme që gjithë kjo hapësirë begat natyrore, fare pranë qytetit të Shkodrës, të mos shijohet dhe të mos shfrytëzohet nga qytetarët.